Lëkundje të forta tërmeti janë regjistruar mbrëmjen e së premtes në vendin ton. Epiqendra ishte Puga, teksa lëkundjet janë ndjerë edhe në Tiranë, Lezhë, Kosovë. Tërmeti në fjalë ka qenë me magnitud 4.6 i shkallës Richter. Epiqendra llogaritet 12 km nga qyteti Pukës dhe me një thellësi 2 km. Sipas informacioneve paraprake, raportohet për dëme në disa pallate në lagjen e muzeut ku ka pasur plasaritje të mureve dhe shembje të oxhakëve. Gjithashtu edhe në spitalin e qytetit ka pasur rënje të suvas. Bashkia Puk ka reaguar në lidhje me tërmetin duke bërë me dije se përfaqësuesit e njësive administrative kanë dalë në terren për të bërë dhe bilancin e dëmeve të shkaktuara. Lëkundjet shkaktuan panik tek qytetarët, të cilët braktisën banesat e tyre për disa minuta. Kujtojmë që pak ditë më parë u regjistrua një tjetër tërmet 40 km në verilindje të Bilishtit. Sipas raportimeve, tërmeti ka pasur një kozgjatje disa sekonda, ndërkohë brenda minutave në vijim u regjistruan tre paslëkundje të tjera.